أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلنريمة إلى قيمة الله عز وجل صلوات الله وسلامه على رسول محمد عليه الصلاة والسلام. Počela čila zove žele uvada čovu i ta familija na tije šovke ti su čel prsteti. Dhe me gjitha zaqa pa sënë të gjithi në gjukimit. Dhe më në vazër, jemi në ligjaltën e tret në radhë, në lidhe me rëfimin apo historime të dybyve të Ademit, Kabilit dhe Habilit. Jemi në ratimin edhe më tëjtë kësë teme, ku kemi bedur të flasë me rëtë qërshqës se qëfar dhe me ka hasetit dhe ku e qënë të hasedi njeri unë. Dhe normalisht që e pomë që hasedi u po se vetë dëshkak që vlau të qojë dorë për vlau në ty dhe të mbërë samaj në rëndë. Për dhe syje, kemi betë të qështje rrallës apo hadithi rrallës ku kemi folur për këtë qështje. Tha për nga mërë sëlam, i hasedi me edhim në shëllë dhe një hkira e khabër muslimës. Mi afton muslimoni si e keqë, si shërë, si dëmë, si mëkat për të, që të nërshmojë vëllohën e vëllë muslimanët. Kullur muslimin alë muslimin haram dhe mu hua illu hua me hua. Vëllë musliman e ka haram me prejk, haram e vëllohën vëllohët vetë, pasur në ti gjakë në ti edhe ndirë në ti. Gjitha që do të pejga me e lisa vësam të hadithin e vërdet, la e shtë në ufi gjofi abdi në dhubahu fi sëbi dhe ufi hu gjëhennem, u la e shtë në ufi gjofi abdi el imanu el hasad. Nuk ka mundësi më të bu të besimtarit dy gjëra të kundur ta. Njëra për dyra është, s'ka mundësi me u bashku të muslimani, pra nëse lufton në rrugën e Zotit, dheu që e ka kamplu në luft, apo në betejën e luftës, apo pluhuri, edhe zjatë në gjëhnimit. Këto dyja s'ka mundësi më bu bashkë. Edhe normalisht, nuk ka mundësi më bu bashkë edhe imani, hasetin e trupin, apo zemën e besimtarit. إذا جبت بين أبي عليه الصلاة والسلام حديث المرتد لا يزال الناس بخير ما لم يتحاسدوا فنجدون يزد تر من بيس إن المرسي إن خير وردل سنوك في بوينة طبعا ما جلزوا مكين تندروا الله زنوك حسيد يشتر نسمون دي شمر رزق شمر ذا جسمون دي لا جاء إبان دام عديك جلزون بور إبان دام عديك أجلزون تير براي Gjënërën dhe që i ka hasedit të personi që është gjelos, dhe tyro është se vazhdimisht zemra e ati që është gjelos është e brembosur, është me brenga. Dhe normalisht ai që i gjelozon apo është gjelos e shkatron zemrën e ti. Për të syve, vazhdimisht është pra në pritje se a thua val këto kujra që e ka dhënë Zoti filanit apo alanit do t'i larguan. Dhe kërë shëfë që është duke u begatua dhe materi, aji që ti po e gjelëzon, atër zemrë e ote shkatuot edhe më shumë Allah njërruhë. Andaj, vazhdimisht është me angë, edhe vazhdimisht është me preokupume me të tjerët, në vend se kjo zemrë të miret me përëmësimin e një gjënohër të sotë. Për të syje, në shdo e mjetë që e godet, personet që njëri e gjelëzon, vazhdimisht do pësohë zemrë e ti. Gjelozi e ngrej pas vete hjetimin e Allahu të rëzëvëshen. Dhe normalisht, i përforme, gjelozi jetë me kuptu që nuk është të gnaushën në ata që Allahu të rëzëvëshen e kësëtë. Për dhe syve, ajë cilë është gjeloz dhe gjelozon rëmë të zoni gjelohane, e ka morë një sifatë Allah në ujtë, në sifatë të iblisit. Nga se nga thamë që më kartë i partë që është bërë pra është hasetit, është bërë në qjetë. Dhe mëkat i parë që është bërë tullë, është bërë në hasetit. Në qjetë është bërë mëkat i parë në hasetit, i bëllisi e gjelëzoj e dhe nga liselat. Dhe nuk ju pinë urë dhe Allah për me iranë sejë dhe respektit dhe dhe nga liselat. Dhe këto e boni përshka që gjelëzis, që kishtë ndaj Ademi nga liselat. Dhe tha, e në kejnë u minë, unë jam maj mirë se Ademi, pëse me iranë sejë dhe Allah. Dhe gjelëzoj Kabili, vlaunëve të Kabilin, që Allahu ja pranoj kurbanin Allahu të ti. Dhe përshka kësaj gjelëzija, Allahin e ujtë, së mujti me kontrolu,
en büyük vallahu ve zotra bu. Gjithashtu hasedi do thotë e bën njeriu që do bëj gjuna të madhe. Andaj ndre hasedi gjunoj pas gjunoj. Fillim e gjelozon, pastaj e urren, e përgjon, e shpif derisa ta çon njeriu të mbyll vallahu. Bile bile ka rast edhe që të del njeriu nga feja, të bëhet fëmohues. Për shembull Iblisi, kërë tha Allahu, o i kulla një melekët të zhjurë në jetën. Kërë tha melekët e bini se gjithë, fe se gjithë në vila Iblis. Gjithë melekët e në se gjithë, respekti për posi Iblisi. Qëko bu, ebe e was të këmër, refuzoj dhe bu me një marrë, kërë kërë në në kafini, në kjo me një malësi e bërë atë që gjithë, fe më humës. Allah e në vëtë. Gjithashtu, hasedi e nëzim e zemrën e ati që gjithës. E largon nga përmedja Zotit, e largon nga të mirë të kësej bote, kërë të hiret me shu, në zinë Kur'anit, nga se kjo zemë të tashmë, nuk është preokupume, që ka po të Zotit për Isaj, nuk është preokupume, që ka përndohë të filanit, të balanit, të bati që gjithë Zotit. Për të suje faqë në mesë që gjithë Zotit, e kini më katë. Dhe thë përgjami Azra, është do më ka që e bon bjadimit, ju këtë bufi, kërbi nuk dhe se uzat. Ishe nuhë një pike zemë ti, e një tërë e hëtat, nëse pënduat, pëshirë, më ndryshë nëse nëse pënduat, bëhen pika pika dhe zemra e rësuzë e mojnë. Andaj, aset e shkatron njëri, më dojnë e vërët, e prish familë, e prish shushri, më bush një gjinë u rejti që është bërja dhe aset e me zemën e kabirit, më dojnë e vërët. Për dhe syja Allahu e ka urru që të kërkojmë mbrojqen e Zotë Gjellewala nga dëmje dhe shirë i ati që gjelëzon. Kule urru dhe rëbil felak, min shërri me khalak, o min shërri vasëtin dhe vëqab, o min shërri me fëthat dhe filmukad, o min shërri hasin dhe hasat. Thuaj, o Zotë i agimit, këtë mbrojqen e Zotë të agimit, në ka shdoj kjezë që ka kriju, nga e kjeqë e në atës të rëson, nga kjeqë e magjistarë dhe kër lidhe nye, edhe nga keqa e gjelozit kërë kërë me gjyëzin ti. Në s'kena vakt me omarë me gjelozit. Por, asë që ti dhe të thotë që na me du në angë, mos me gjelozit filanit, por na duhet me urujt, sa më shumë mësë me shfash mistit, që Allah në kalon kërë shati që gjelozit, edhe dyta me bodo a që Allah me rrën nga shirët, nga shirët. Gjibir a.s. i ka borokje për i ka mita kësë nësë. Nga shirët ti të rëgjera të qizë, gjelozit, i ati që merë gjëruzim dhe syrë të të qia vajnë rrëtë. Për të syrë gjimë lesen kërë papi, nga mesen gjenë këti, ke tharë bismillahi u t'ik. Me emrin Allah dhe bëjoki, mi kule shenë një dik, nga shdo gjë që për të mundon të uje, për mëndam, mi në shërë dhe kulli i nefsin, Allah i në hasidin, Allahu i shvik, Allahu u të ruajt, të shërof nga shirë i gjdo nefsi të keq, i gjdo syrë gjelos, Allahu shëroft, bismillah dhe t'ik, me emën Allah të të bëjë oke. Pastaj, imani është ai cili, po fjasë për imani në shëndosh, e rëbëllon këtë gjendje, këtë problematikë. A dhe shikoni, imani që është zemën, që fa të bënë? Jep sinjali, jep ndërqime, e bënë zemën stabile, lidhur me Allah me Azzawajal, e bënë që kjo zemën gjithmonë tjetë e prirur, për të mira, e mën që kjo zemër në gjithë mund tjetë e mandë edhe stagnën nga kjeqe dhe kjo vrejet nga shumë të regjime po në konkordesh në regjime në bive të ademit, kabile dhe habilit dhe habilit të nërua vëzër ideali e tukum, besitarit, devarë shumë i si li friksoj Allah vëzër gjelë ju dritu vlau dhe në të momente kritike këti vlau zëmum qarë të keqë, haset gjithë i tha habili të lajve të e këtu në nëk. Kom për të mbytë mare, shkër gjëzis, që ka që tha habili, inë me të këbëllu në hume më të qeni. Allah u përnë punën nga njësë dhe vëshën, lejnë besat të jedeke, lejnë besat të i leje jedeke, li të këtu lëni, ma anë bi basiti, jedje i leje le këtu lëk. Nëse ti të ngrohë, ngrejt dorën bimu me mbytë, unë nuk do të pojë njëtën gjë që ti pojë punë. Se pojë në atë punë, së mundë e bëjë vahë në dëmë, imë një khatë të barë bërë, dhe këto pojë bëjë që s'kom fuqi, s'kom mundësi, asë nuk do të mbrohem, dhe se mundë e fërësohëm Allah të zërgjët. Imë një uri dhe të mbërë më jithmi, o jithmi këtë të punë e mësë hajtë në dëmë.
Unë nuk po marr mos. Ti bone, ama ti ke më marr edhe gjinohen të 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 tundi. Fëtë e kune me në sahabinë, e do t'i është prej në nërë të zjotë. Dhe u edhe i ke zë uvalimi dhe kjo është problemi Allah dhe i dhëmë qatë. Andaj, vrasë është prej shkaqe dhe që është mirim në një gjenem kur gjatë të bërë. Andaj, imani kështu e shtim mirim në bu. E shtim imani, mirim në bu është do të gjithë të hajë këtë mirë. E mërë nga është do kjeqë. Dhe jashtë të shembulit të bive të ademit, kemë të shembul tje që kemi folë shumë të kalurë në këtë zikët të ligjëratëve rëfim të përëndë. Për shumë dhe pras dhe e, atë njeri në besimtar gjelojnë nga qoshi i qytetit, dhe i cili, apo të cilin e shtyri imani me këshilu Musaja dhe Sjata. Dhe tha, o gjenja rëgjullu me në sëllinit të jesë e, dhe njeri nga qoshi i qytetit, duke arte, Musaja dhe Sjata dhe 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 ja Musa, dhe Musa. Inna il mela jeteminuna bi këmi jetu nuk fëkruj imi në këmi nasihin. Janë të bukë kurë, thëmë. Janë të dashë me bo, rëthina, po dojnë me të mbytë. Ikë pikturit, unë jam njerë që më të këshuaj. Pastaj, rast i njeriut besimtar që e fshëu imanin, dhe cizë ishte në mëgjëdiset e Firaunit, kriminele më të madhë. Dhe aj, do thotë, vendosi besimtari, që ti të thotë Musajt që Firauni me gjithësit i ka marrë vendim në të mbytë. Dhe ky marrë e shtyri që ta mbrojë Musajnë të dhe tha, o kërë rëgjullu me njëri Firauni, i këtu një me. Së mundi me qëndru me lejt pa e shfaqë. Tha një njëri besimtarë nga familje Firauni, të me gjithësit ti. Si një fshirë të imani, mirë më kur e pashë që shfaqë filane ka Firauni. Tha, e të këtu në rëgjullet, e i e kule Rabbi Allah, a jenë të bukur sa jenë vetëm i njerës. Dëshironi të ambjësu një njerë i vetës pëse thotë, nësë të jemë është Allahu Azzawajllë, o këtë gjerë e këtë një beginet i me Rabbi këmë. E laj nuk e ka këto vetëm pretendim, a i ka arë me fakt, argument, dhe qarë të nga zonë këti gjerë në vala. Pasë e rasë dhe, e njeri që erdi nga qoshën që ditë pasë të, që erë me këshullu popullën e ti që me i besu pejgamber të Allah dhe i me i besu ata rrugën e tyre që kemi folë për ta pësullën e asin po gjene e mirë e kësallin e ti në ti rëgjullu i jes a kale e kohum e një njeri nga qytetit nga s'ka i qytetit edhe tha o ju popullë jam i të bjurë mërselin pasoni pejgamber të Allah dhe zogjel të tërguar dhe zotit i të bjurë me lejës elukum e gjërën o muhterun, pasoni ata që nuk kërkojnë për juve dënë shpërblim, apo nuk kërkojnë për juve dënë shpërblim për uzimin dhe për rrugën e dhejtë që po atë regojnë. Pasaj e Bubekri radiallahu anhu, kur i pa një dhëtarët Mekas, që pe kështë të rejtojnë për jam e nërësat, pe mundojnë, pe thurin kursat, imani që kështë në mrenda e Bubekri, u bëshka që dhe që zbëj që mos të amore pega me sëmë dhe pasurit me qatë, me njësh, me shpirë. Edhe në drejton të popullët Mekës, nuk i thëmë, e të këtë luna rëgjënën e një kurë, rëmbi Allah. O ju, Mekës, për në me do një me mbyt një njëri që të zotia ma shëllohu a zëgjët, këtë një rëzëj ku kërë në sajtë zëti. Pastaj, kur pega me sëmë urdhërën në autobusë dhe kafë, u që Bubekri, si kështë nevojë, i dhe kërë Allahut me ble armë në përgatit për luftë, atërë imani e Bubekri, që kështë në zemën e ti e boni që shkojtë e Bubekri, shkojtë e Bubekri të kështë tia ti, edhe e morë tërë pasurimit i që kështë. Erë me vrapë, me këzim fanë të bëjën e nësratë, që o mere thoshtë e të këtë rast, këmë ja kalu e Bubekri, o mere produsin e pasurisë. I tha pejga me nëse Abu Bekri, ja Abu Bekri, ma apkajtë të ehlik. O Abu Bekri, që ka i la familjës të ndër? Tha Abu Bekri, Abu Kajtë të lëvun, Allah e Rasullë. Ja kombinohen atyre, Allah dhe pejga me nëse. Ana i kushtu i mani, e bëjnë një rinë që dhe bëjnë ka njerë gjëra që nuk i perceptojnë. Jo që i kite shumë njerës e në mërën të tyre. I mani është e cilë është një një kushtu. Që shë qëtër, ka qëtër e të rëtime dhe këse temë është që kushëmbyrë një njerë pa hak, pa faj
asubusunun gücü indirsin. Tıpta şu günler tregimine tüm yöntemde. Andai kapi de büti habini pahak, çişte pik fay. Şu mi de var şu an? Ne normal iş kuşun büyük kuş ol, atar. Aşkı bu zaman büyük bir şey. Ve abil, kabili, aşkı neri u ipar, çe ka bërë vrasë. Andaj vrasë ka ndodhë për herë partë të kabili. Krejt njerë që vrasë e të patë të drejtë, dhe në luzën të pësorë, një pjesë gjuna dhe shumë kabili ka ndonë. Se fa për janë thonë, kush e bërë të redit mirë, e thotë edhe ndjeki njerëzë të redit. Zavallët kanë shkut edhe këti, edhe këti që e kanë njësë, edhe të një që e bojnë. A ju pak su zavallët kanë shkut, një parë, kushe mundet, të ditë kje qështë, se që është vrasja kriminal, është do kushe dhe ditë do gjukimit, pra ndje këtë rrugë kje qështë, i shkojnë të nëmatë edhe këti që e ka bojnë bojnë e mëjnë. Andaj, i tha dojë dhe dhe, këtu dhe, ku me më dytë. Pastaj, të tawat le hune, zuhun, këtë dhe, e mujti nefësi, që të zhidja kabinin, së mundi në përlavu edhe në bytë mërë në vetë. Për të syrë, Allah thamë një eqë një dhejtë për këtë rësyrë, që mos në marë për masën, në vaja, në prasja, këtë bënë ale bënë Israel. Kemi bo vendim të bënë Israel, kemi marë ligjë dhejbo, enë u men katële nefësën dhe dhejtë nefësit, e që një bëndu kemë në patë dhejtë, au fesezin fin ardhë, ose bënë razilën tokë, është nësë e së kurse me e pasu dhe gjithë njerëzimin. O me lahja e dhe kanë në mahena se gjëmija, ku shë shpëton një njëri nga vrasja pa të drejtë, është së kurse me pas shpëton të të rëpësimin. Në bykja të nërua, vazër është në katë ma. është një gjë shumë e kjeqë, e shumë shumë e. Rësë ju sot, në gjatë dhe muslimane të shumë shumë shumë. Me i lirë se gjatë dhe kanë shumë, qenë e s'kem dhe me njëtër në ta, mirë po pëshurën në njerëzën e të përgjësi sot. Pra, është bërë qatë dujë, se mëndë shumë i lirë, s'ka përshën një zonë i më mbrojë. Pastaj, në bytë njerëzë këtë të tojë, në rëmbi Allah. Zotë jemë është Allah, pra ta dhida kje që e i dhëtore për kalurën, pra është në edhe në kohët, e sot të kohët. Andaj Islamit, ka ardhë, të rejtë vejtën nga vërasjet, rejtjet, të madhe, dhe normalisht në kohardhë, në të rejtë vejtën nga vrasët, e të gjitha lojët, qovë me mbytë me qëllënë, ose me mbytë nga mirështë, ose me mbytë njëriu vetë në rrënë vrasët, ose me vërë pa qëllënë. Se i përket vrasës që bëhet, me qëllënë kanar ajetë dhe hadithë që njëriu nëse mbytë një kënë me qëllënë, ka dhenime të pare. Tha Allah vazhë u gjithë, o me jekëtu në mëminën më të ambilin, فجزاه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأدله عذابا عظيما. كشميني بس انتظر نشوف دنيمة يزعم جهنم بجثمون تام. غضب جهنم بجثمون كما شنو وغضب الله عليه. هذا الله وش يذوب ما تام. هذا الله كما كو هذا كم بقى بدنا نعمل ما شو. أنا شو كون صدني من ضار. الله كم بدنا نقدر نشوف الله سبحانه وتعالى. ليش الله ما زبط هذا؟ Për robe së nëzërë të zote gjëllëvala është të rëjtësini, pra, vala e këtëllunë në nësërës në halët e mëdhullë e l'haqë. Dhe nuk e mbyshën në skëndë, pra, për posë e në rëjtësit, andër kur është rëjtë islam, ndohë, më shëllë, atër e që vëzë në shumë nësitë. I dhe është do, thotë bërë nga mirë në sërë të haditën për ditë, e u anë ehre se me rëhalë ishtë nëse të qëtë panurë dhe qirës dhe tukës, këshin marë pjesë në dhejnë e një gjatërën të muslimonët, Allahu të shkotë të një të fusë të gjithë në gjëhenem në mojë nëmë. I dhe ashtë të të përkëmë nëse në hadithë në vërdetë, të nëse vërë dhe dunja e huënë u alëllohë, në në qëtë në minin dhe dhejnë haqë. Shkëtë në minin ose u shmajnë, me i vjetë të Allahu a zëvjetë, ose për Allahu, se sa më është të një nëzën të kullu dhëmbi në asëmbaja të firat, illa rrëgjule e mutu në mushikën, au ja këtu e mëminin më të ardhilem. Gjdo, gjëna, shpesua që Allah e me falë, për pos një diju që ka pëdjek i rëtarë, ose ka pëdjek një përmesin tarë, a që vëzhë,
إذا قلت لك يا صاحبي حديث الإعراب والتردد لن يزال المرء في فسحة من دينه ما لم يصف الحرام حراما. Vašom je to će trojna umbrela na islam i tetim fesati prezanog prek u gdjeđak haram balun. I da što dobro ima mira sam tada vada i da da pali muslimani misaiti ima fil qati u vali maktulu fil nar. Kur da on bi musliman ima špata tu tura arabu tura pa tam bimu ikeden edha i prasa se tada i vada vada na jahnem. Qile ya Rasulullah u pega mena Allah u tansa hadar. Hada il qati na'na fama balu maktulu. شيء تعرف بديه وما شافونه إبراس التاتي جدار فإنه كان حريصا على قتل صاحبه فضل جس إذا أيش أشمرار أشبرج ذي بتعبرار الله ولا بد كان بلاك أرب تام إذا شو قبل يوم يسون لا ترجعوا بعد الكفار أن يضربوا بعضكم رقاب بعض مص وكثني سيف موس بس مية بعد ذلك سنة بكاء شو برا آن بني كير هذا مسلمان يكون حرام طبعا بريك بسوس gjotë në vëndër në musliman. I dhe shumë të përpika me e sërë së sanë i haqët i bëdhe e tha në haqët i bëdhe e fejnë e dheme dime u kumë avajlë, kumë aradë, kumë alikum haram. Andaj gjotë i ju i me kjetërit pasu i jafë nderi është haram për se sinë të prej nderi me e blogë dhe e të të kumë për njëse. Nësa e cilë e në bëjtë në këndë përshëllet se ka pas përshëllet përshëllet me bëjtë asunim, por e ka shkri përshemë të kërë. Për të rujt, njerëzit, për të rujt gjohë për njerëzve, Allah vë azogje, ka caktu që ajë cili e përbyt një musliman përshemë të shkri me kërë, për të qka, me pu kefarat, edhe do thot, me përbu një dhije. Dhe më në që caktuhet, dhije sa, përzët njerëve për sa, kërëve familjarët, edhe në mëllesh këfarat është me një gjëru, do thotë duhet me një gjëru 60 dita po 2 ujtë pa nërpre, ose me një gjëru një në besitatë. Andaj, dhja dhe thotë është haki ati që është vrarë, edhe në mëllesh këfyri pët familjarë, nënës, babës. Nësa ata, ja falë, shembol, caktojnë, me mështë si e thënë skanë dhe në bankesë, atëre shpërgjime të kratyme. Me përse këtë kohë e ndo shumë lepë, mi abo për shambol pagesën e kjerët apo e bendimeve në shumë rralë, atër dhe thot i jetë të parët. E dy do është haki Zotit, që nuk bjem poshtë i haki Zotit, edhe nëse në këmë i bëkem për shumë. Edhe kjo është valeru një rralë, edhe dy ta me ajhru, dhe thot dy mujë në rralë, dhe nëse nuk ka mundësi me ljurë. Në të rësujem, e ka se këtë qështë e Allahu azze, në surën në nësat. Andaj, ka dhe rasne për atër cilën bëjtë vetë nëve duke u furë në majhë rukët. Andaj, islami ka arë për zavukët e vëkjet në atyru të njëzimit. Dhe Allah e ka u haram për në njërë me në bëjtë vetë në vetë. Andaj, jetë në zhvatë e zhvatë. Edhe vetë në kinë drejtë, në jamori jetën vetës, për ndërës Allah e zhvatë e ka dhe rukët në negativë. Ola, të të lu mos e bëjtë me vetën tua nga sabarë që është shkëruar. Ola të nuk me indikëm e të hluken, mos e bëjtë me vetën tua me duhet e juaj a parë, me duhet e duhet me fulgjën e vetë, Allah në rritë. Thotë një nga meja e zhjetë së nga të hëtë në më tjetë, që ka qenë të kush për nërë të bëgë të meluar, i cilë e ka marë dhe e ka pejë dojë në ti. Normalisht, gjaku, në thotë, nuk është mbalë, se ka ndalu vetën, edhe thotë, hatë të matë, dhe njësa të tjeshtë të pikantën. Hatë të tha Allahu Azza wa Jalla, thotë, merën e Europi, dhe me thotë për e këve, haram të ali i gjenet me sa tijet, nuk haram, gjenetën, do thotë, që burë këve, në gjenet në vëllë. Gjitha shumë të pika mërë, se të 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 dhe të qëndrojë për gjithmonë në gjëhnem, a i cilit i helëm, për të mbyrë vetë në vetë, a i ka me hyrë në gjëhnem në sërdes në dihirmit, dhe qëndrojë për gjithmonë, a i cilit i mbyrë vetë në vetë me zikë, me shpartë, apo me diska qëtër i tili, pra do të futëm në gjëhnem dhe qëndrojë për gjithmonë në gjëhnem, Allah në rëndë. A dhe këtë të ajit e kanalë,
me rujt interesin e njerëzimit që njerëzit mos me rujt me jetën e tyre, as në të tjerë, as në vetën e tyre. Andaj, Zotë Gjellewala pra, e ka ndalu këtë qështje në mënyrë që mos përpapën e keqja në tokë. Normalisht, vrasja është shkatrim dhe punë në dënjohë dhe në heret. Dhe kjo kuptuat të fjallë e Allah të zëgjën, kur kabile e bëjtë më në bëjtë habile, dhe katele, në zë në mëllë khasili, dhe kabile e bëjtë habile, edhe o bëjtë të umrë. Andaj, shkoni sa është të shumë dhe keqe me bëjtë më në bëjtë më në bëjtë. Qëka të dojë kabile pëse bëjtë habile? Aja rritë që dëgjën të ti, sinimë të ti, jo Allah e se në zëgjën. I arriti ato që është shqipon dhe ja të tërë, ato nëjësi dhe të keqë në të tërë. A në hëmë këtoj që e dhjerë dhe gjokë në vetë, në gjokë në bërë dhe në përmë të drejtë, bile është shkatru me shkatrim të dukshëm, dhe normalisht shkatrim i tjerë është në gjokë, dhe shkatrim i tjerë është në ahire të allë në vëtë. Andaj, i aprishin dhe të vëmë dhe të më ty, që shujti. Pastaj, i aprishin zemë, prindrit e ti, Ademit dhe Havës, ata u hidhru me kabinin për gjënojnë që i boni. Pastaj e prishe edhe përkurim vazërore. Pastaj e prishe edhe kuptimin e njerëzë lukët, umbi rahmeti, dashuria, falja, mirë kuptimin. Ata nuk pat rahmet dhe i ka u vetë. Pastaj e umbi qëtësin e vetë, shpirtrore, psiqitje, e umbi lumëturin e ti në dujave në ahiret, e umbi qëtësin e ti edhe mendora dhe në ujë. Dhe syrë, në vend se jetë ati të shëndroni, jetë pekashme, jetë lumëtur, u bo jetë e zymë në probleme, u bo jetë e keqët. E sa sa njerë, është kam një nërde, kam bëjnë dy kënë, e sot kajpë, në për burgë, burgë, në për grileve. Jetën ka rësua, vaj e lojtë. Dhe e kam bëjnë edhe, e kam prishë edhe jetën e vetë këtë nërë, e kam prishë edhe ahiret në ti, është lërgu nga mëshirë Allah të zëmëtë. Dhe është të frutë të ndenime dhe i hidrim i Zotë Gjellewala dhe Zotë Gjellewala dhe Zotë Gjellewala. Gjithashtu, e prish njerëja dhe kisurin e vetë, dhe risa ka me të kabili shembul i vrasës, shembul i omejqës, shembul i shkatrilu, i fesatën tokë, shembul për të keqë, shembul i shkatrimi të vajra ujtë. Për dhe syje, kjo shkatrimi ka ardhë, vetëm për shkatë se ju ka përgjish dhe zvesën të shqitanit dhe njesën ti. Dhe qka ka ra, ka ra me gjuna, që Allah këtë gjuna ka ndëllu dhe ka bubej për mëkatër të mëna. Dhe kjo është gjurë më e mëkatit, edhe është në të shmëria e gjdo gjunoj që i tërët Allahu asë dhe gjë. A në kush i pason hapër të shqitanit? A i do të ecë hapër e shtudjes mëkatit edhe Allah i në ujtë edhe vjen punë dhe të muhinë. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ai thënë se shejtani vjen nga mendoni la, por ata xhasën të thonë vjen. Ai thënë se shejtani këshillues. Kështu që vetë, një është Allah po thotë, ai ka shkatru në një shkatrim të dukshëm. Istahdhara ali shejtani fa ansahu dhikra Allah fa wazu. I ka bërë shejtani të harruar për mendja e Allahut, dikën, ora dhe ka hizbu shejtani. Kta kush do punë kështu don, partia shejtani të lajë në hizbu shejtani fun khasrun. Dërsa partia dhe shumë të shqipanë të shkatronë. Nëse përket për dobive, mësime, porusime që të njerëmi nga të gjimi një njëve të ademit, me dhe në allo të sërë të flasim përre gjumasën në gjumasën e dhe jemë, insha Allah, zotë të mësmirit, vërhamdullu lëllë,